Jo pushime të gjata, kështu duket se kanë vendosur këtë vit subjektet në qytetin bregdetar. Kriza me të cilën u përball biznesi privat në Durrës gjatë vitit të kaluar ka bërë që nevoja për të rikuperuar sa mundet të kthej më herët në punë subjektet private. Jo vetëm baret dhe dyqanet e tjera të shërbimit, por dhe butikët, kancelarit, operatorët e telefonisë kanë hapur dyert këtë të shtunë për të pritur klientët e parë. Dhe pse çdo vit aktivitetet private në Shqipëri dhe në Durrës ruajnë traditën e rikthimit në punë pas datës 2, këtë vit ka ndodhur ndryshe. Të gjithë kanë cituar për në punë. Pamjet e fokusuara sot nga televizioni Adrianet në bulevardin kryesor të qytetit, aty ku në të dy krahët e rrugës janë të vendosura subjektet private, tregojnë se pjesa më e madhe e tyre janë në pritje të klientelës, dhe pse këta të fundit sot më shumë kanë ecur, shëtitur dhe frekuentuar natyrën se sa blerjet.